Gjykata e Tiranës ka vendosur masën e arrestit me burg me qëllim të ekstradimit për në Kosovë ndaj Rigel Serakut, i njohur ndryshe si Noizi, dhe Bahtiar Bajraktarit, i njohur ndryshe si DJ Kreks. Në anën tjetër, reperi Arkimet Lusha, i njohur ndryshe si Stresi, i cili është pallur në kërkim policor, ka reaguar sërish ndaj ministres së drejtësisë në Kosovë, Albulena Haziu. Në një story në Instagram, Stresi ka deklaruar ndër të tjerash: "Më mirë ekstrado trupin e fatonit sesa me u marr me ne. Sa njerëz rrehen çdo ditë si anej sik nej. A duhet me i ekstradu? Hajgares, të vjen marre. Kjo është më shumë ego e jotja sesa drejtësi." Kujtojmë se reperi Rigel Serajku, i njohur ndryshe si Noizi, është arrestuar para disa ditëve në Shëngjim bashkë me shokun e tij Bahtiar Bajraktari, i njohur ndryshe si DJ Kreks. Në kërkim gjithashtu është pallur reperi nga Shqipëria Arkimet Lusha, i njohur ndryshe si Stresi. Kjo për shkak të rrajes brutale ndaj personazhit të famshëm të TikTokut si dhe ish boksierit Medi Iseni. Rraja kishte ndodhur në fillim të gushtit në një klub natë në Pej, ku pas përfundimit të hetimeve, policia e Kosovës kishte shpallur në kërkim të lartësekurit. Ministria e Drejtësisë në Kosovë ka bërë kërkesë për arrestim të përkohshëm të dyshuarve në Shqipëri me qëllim të ekstradimit pastaj në Kosovë. Deri më tani është arrestuar vetëm Noizi dhe DJ-i i tij personal, ndërsa është në kërkim reperi Stresi. Ky i fundit ka deklaruar publikisht se nuk do t'i dorëzohet drejtësisë për këtë rast. Krejt ngjarja në klubin e Pej kishte ndodhur pas disa deklaratave të Medi Iselin në TikTok, duke ofenduar e kërcënuar reperin Noizi. Pasi kishte shkuar te ky i fundit në koncertin e tij në Pej, Medi Iseli kishte kontaktuar me Stresin, i cili kishte thënë që të shkonte në zonën ku rrinin këngëtarët, duke i thënë se kishte folur me Noizin paraprakisht dhe do ta zgjidhnin këtë problem. Vetëm disa minuta më vonë, pasi Medi Iseli kishte shkuar në dhomë tek Stresi, në dhomë kanë hyrë edhe disa persona të tjerë bashkë me Noizin, duke sulmuar me sende të forta e armë të ftohta. Stresi në anën tjetër kishte deklaruar që Noizi dhe ai personalisht nuk e kishin prekur me dorë Medi Isenin, ndërsa ky i fundit ka thënë që edhe dy reperët kanë qenë të përfshirë në rraje.